se kam me ty me Jonida Aliçkolli, Lej Kraja, Elios Shuli. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albania Radio. Jemi drejt fundit të programit, por kemi ende minuta në dispozicion për të komentuar edhe pak disa nga programet që kanë qarkulluar. Një mesaj që i ka ardhur bashkit të mëngjesit, është pak i shkurtër, do të diskutojmë dhe do të pyes ty pastaj për këtë pjesë në moshës. Ojër, të një gjëmë t'ik batin. Ore, ti va të shkari e njështë, do aftë jeti, dhe se vlerojnë indianë të një të klasë, dhe si. Ha. Përse që halli keti? Po më vjenë në shkut, anë indianë. Po mos u gjërë, mos më në më ndisha të rej. Që se këtë halë, urdroni, më ndjesë. Mirë mëgjesi, që fëse keni këto halle, mos telefononi ke bachi dhe do rria ty sa ti doj qefi. Ti e dakord që këta brezi ti lën në radhën të rinve? Po, thiko, se këj brezi mprek edhe mujtë thik me thonë drejtën. Nuk jam sa 10 vjetë, ha? Po, je 65. Me të stume, ha? Va. A, ty e ty, po... Pension s'ke dalë akoma. Ku dalë pension, unë jam freelance. Okej. Okay. U kam un pension, unë jam tungni i ri, ta thas, un bum gruaja uf. Ideja është sa ndihesh në shpirt. Kjo është e rëndësishme. Dhe mos harrojmë, unë një gjatë vitet mira mi ke hongër qelia. Po, po. Ato nuk quajnë pa. Ta thimë thon drejtën, me thon të drejtën e Zotit, si të bo bati emisioni, se bo kërkuesi. Nuk e bo njëri. Kështu që mos e kruni me bachin në mesazh. Mos ia kruni batit. Përgjithësi. E mira, fja të rinë, të keni apësirë. Se me thonë drejtën, këta të vjetret nuk linë fare. Po së të marin hapsirën e bachit, morë zotri. Të marin hapsirën e tyre. Bachi e ka fondin e vetë. Po kërkon hapsirë ti, do me thonë të si, Mund të largoni së studio. Ta bëj vetë të emision. Si thua. Do ta mbylli me një konkurues. Të thash që në fillim talent i dashur moda. Gëzim që talent është dhe moda dhe është shumë shumë e bukur si performance. E ditim janë kjo studio mu. Do rënqethesh. Ka pasini të vë dikur. Billie Jean, take my love. Oh. Billie Jean, take my love. Marthala. Get him in, I am the one. Take my son. Sa bukur këtë nuk ka kjo drejimi? Jo. Yeah. Më kujton atë artan dhijen. Take my low. Take my low. Kjo nuk është Michael Jackson, kjo është Mito Jackson. Po gjithë të e kanëri, ka bo me fafo, me thej ka bo gjithës. Super performance nga këto konkurset e talenteve, okay. Besoj që e kanë zjedhur me siguri. Of një Kosovë që bo këthu emisione me talente, më më kënoqe i për herë. Që emisioni është? Këthu mi mo, si janë këto voices të jona. It's my voice. Sa mrekullie, nuk kom fjallë. Nga këto, it's my home. Po ku mi gje ato antarë të jurisë i erë, janë ajtë personave, ajtë levethën, pa ato konkurrenti i erë, nuk kom pa. Mi dërgo pak videot. Oke, më kënoqe po të themë. Atër javën tjetër do komentojmë këto emisione. U kry. Jemi në fund të programit, faleminderit që na ndoqët, faleminderit Roit dhe Alisit që ishin me ne në këtë program. Gëzim të uroj më të mirat. Të do prethori fort. Tani degim po një dy rroqe, një dy lloqe. Degim po një dy saqë themi ani. Po, direkte tek ky veni te cepi po.